Rrugët duhet i bashkojnë njerëzit dhe jo t'i ndajnë ato. Është unikal ky rast në të cilin vet banorët kanë ndërtuar një lloj mbikalimi prej dërrase, kalimi mbi të cilin nuk jep garancitë minimale për jetën. Vetëm pak metra më tutje, një strukturë metalike e projektuar si mbikalim nuk është finalizuar. Por ta kemi vërejtje për mbikalimin tuaj, mundi? Ajo ura që bëhet ajo është fare kot për mendimin tim, mundi? Ktu do bëhet një aksident. Vetë ne i kemi ndërtuar. Sepse kjo është struktur primitive. Nuk ka absolutisht edhe kjo që janë vend, në kanë ardhë 2-3 herë, në kanë penguar, mos kaloni këtu. Neve tani, na do të kalojnë. Kalojnë të fëmi shkollë asë më shkollë? Fëmi shkollë, plekë, plaka, këtu kalojnë të gjithë, zotri. Pra ndaja, juve, ju falenderoj shumë, televizionit tuaj, në kjovë se do të azgjidhi, do azgjidhi ju, në kjovë se nuk do zgjidhi kjo këshu ka për të ngellu më të jetë, neve keme mduar do ngjitemi këtu. Media është jo vetëm pushteti 4-të, por edhe një faktor mjaft i rëndësishëm në përmirësimin e jetës sociale të komunitetit. Rasti më tipik është një kronik e realizuar në radio televizionin Adrenet para disa muajsh. Kronik e cila fliste për këtë mbikalim abuziv të krijuar nga banorët. Por, vetëm pak muaj pas kësaj kronike sensibilizuese, më së fundi, për banorët e zonës së Shkozetit është realizuar mbikalimi aq shumë i dëshiruar.